Unë jam i tmerruar me mashtrimet dhe rrugimet dhe keshpërdorimet e emrave të personaliteteve publike tashë një kohë gjatë e kësaj radhe me të kryetarit e parlamentit zotit Kadri Veseli, i cili shuhet edhe për pastërtinë e tij, edhe për moralin dhe etikën e tij të punës dhe dërgon të drejtësisë duhet ta kryejë punën e vet sepse të ke fundin nga ajo që shehet deri më tani dhe që është e konstatuar edhe nga të gjithë, Kadri Veseli është vetëm një viktimë e këtij maskaradaku.